Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton, Thënie për jetën, dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Shtoni këtë përbërës në shampo dhe arroni rënjën e flokve. Rënja e flokve sigurisht është një nga gjërat më të bezdishme e cila nuk je moshë dhe as gjini. Faktorë ndikues janë të shumtë, ku kryesisht theksojmë keq ushqyerjen, gjenetikën, përdorimin e produkteve jo cilësore ose në përmbajtjen e lartë të kimikateve. Por, fal përbërësve natyral të cilët janë gjithmonë një zgjidhje për çdo problem, rënja e flokve do të marrë fund një herë mirë. Vajrat esencial janë bërë shumë të përdorshëm në ditët e sotshme për qëllime të ndryshme. Shumë njerëz i përdorin për të përgatitur shampo që trajtojnë rënjen e flokëve dhe zbokthin. Kështu, ajo që duhet të bëni është të shtoni në shampon tuaj këta përbërës, kur vajrat esencial janë primar. Përbërësit: një shampo me pH natural, 2 kapsula vitamine E, 10 pika vaj rozmarine, 10 pika vaj limoni. Pregatitja dhe përdorimi: shtoni kapsulën e vitaminës E dhe vajrat në shampon me pH natural dhe tundeni mirë. Aplikoni në flokët tuaj të lagur dhe lereni atë për 20 minuta. Më pas lani flokët si gjithmonë. Përdorni këtë trajtim rregullisht në vend të shampos të zakonshme dhe do të shihni rezultatet që do t'ju mahnisin.